Këngëtari Butrint Imeri ka qenë ftuar në një emision në të cilin ka zbuluar detaje nga jeta e tij private dhe ajo profesionale. Ndër të tjera, I foli dhe për raportin me reperen Taynen, si dhe zbuloi se para disa vitesh I ka bler Taynen një parfum. Para një 2-3 vitesh ja ka bler Taynen një parfum për qef, deklaroi ai. Ai tha se edhe emri I parfumit ishte si këngëtares në fjalë. Gjithsesi, Butrint Imeri ka bërë të ditur se aktualisht nuk ndodhet në një lidhje, por që mund të ketë pasur një lidhje me Taynen, kjo edhe mund të jetë një mundësi.